Gazetarja Lediona Xheladine, ish banore Big Brother VIP Albania 3, po përballet me një reagim të ashpër nga publiku pas deklaratës së saj të fundit për kushtet brenda shtëpisë së reality show-t. Pak ditë më parë, gjatë një interviste, Lediona zbuloi se banorët kishin kaluar vështirësi me ushqimin pavarësisht sponsorëve të shumt. Ajo deklaroi: "Gati 2 javë nuk kishim çfarë të hanim. Jo çfarë të hanim se s'kishte, por ishte vetëm një lloj gjëje dhe nëse nuk të pëlqente diçka, duhet të thoshe: o, sa e mirë." Mirë po, kjo deklaratë e saj nuk është pritur as pak mirë nga ndjekësit të cilët i kanë dalë në krah produksionit të Big Brother VIP Albania. Komentet kundër gazetares kanë qenë të shumta dhe ironike, duke akuzuar se ajo e kishte mendjen vetëm tek ushqimi. Një ndjekës i shkroi ashpër: "Teleshikuesi duhet të shikojë sfida, jo të shikojë një gjytar që ulet në koltuk, ha dhe gromsin." Një tjetër shtoi me ironi: "Shqiptari nuk rri dot pa treguar ignorancën, për të ngrënë vajti kjo apo për sfidë. Aman, një furr buke të dali sponsor." Në të njëjtën linjë, një komentues tjetër shkroi: "Deklaratat pa lidhje fare. Pse moj për të ngrënë kishe vajtur aty? Pse gjithmonë e keni këtë tendencë të hidhni vrerë mbi njerëzit apo emisionet që ju japin mundësi?" Të tjerë mohuan pretendimin e saj duke komentuar: "Mos ja fut kohë, mos flini tër ditën, po gatuanit. Veza, qumshti, mielli, djathi, vaj, ishte me shumicë. Me këto gjëra ça nuk bën." Këto komente përfshir ato si buke vaj se me pushime ishe, dhe prandaj dështoi Big Brother VIP 3 se ju të gjithë e kishit mendjen të ushqimi, tregojnë qartë se publiku nuk e mbështeti ankesën e ish-banores, duke e parë atë si të palogjikshme për një format loje dhe sfidash. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.